Ndërkohë, para jush, do të vinë bashkohës një ndjekës dhe një kultivues i muzikës popullore, është Rik Buneci. Roma, Tirana. Po kënoj një kom të vjetër për ashikët në Tiran. I kujtojmë ne për gjithë jetën, asë një herë zdo ti harrojmë. I kujtojmë ne për gjithë jetën, asë një herë zdo ti harrojmë. Osht ulqini, lezet liku, osht në Tiran. E ka thot Mustafa Budini, dhe me zyri në në bazan. E ka thot Mustafa Budini, dhe me zyri në në bazan. Kafe në mejhane, kongët tona tu i kënu. Ti ujnushit me qemone, se bahir që s'ka të smu. Ti ujnushit me qemone, se bahir që s'ka të smu. Kongët tona të pashta original. Vjen i sufi prej Elë Bashoni, bon ahengun në tabak hon. Me beqyrvin e dul dërhemin, ashikët jon në Tiron. Me beqyrvin e dul dërhemin, ashikët jon në Tiron.
ti e kalofshi mirë. Përshëndetje. Ropshit ju. Për ata dy sy po i qilli, ka marë molli t'i shikoj. Për ata dy sy po i qilli, ka marë molli t'i shikoj. Për në rikëshojnë si rizje dili, për ato ri e menoj. Për në rikëshojnë si rizje dili, për ato ri e menoj. Ne Tiranësit jemi ashik, edhe në Bunesë jemi ashik. Përshëndetje. Faleminderit Rik Buneci.